Miq të programit Ora Verore, ju përshëndesim nga një tjetër episod. Në fakt, fatkesisht është i parafundit, por gjithsesi le mos të flasim shumë për këto se nuk ka rëndësi i parafundit, i parë apo i fundit. E rëndësishme është që gjithmonë të sillen produkt të mirë për ju. Përshëndetje miqtan të Ora Verore, ju përshëndesim nga ambientet e Aler Grand Hotel, vijojmë të jemi këtu për të sjellur surpriza dhe argëtimet më të mira për të gjithë ju që na ndiqni. E ndërsa ne diskutojmë me Ronin për puntatat e fundit, ju mos harroni se ne do të jemi në ritransmetim me best-of-e tona. Nuk mund të mungojnë emisionet më të mira nga ne. Pa tjetër. Edhe sot në fakt kemi rezervuar të tjera materiale që lidhen me turizmi, sigurisht, fokusi kryesor i këtij programi, por ju mos harroni që përveç dy ekraneve, Radio Televizion Ora, por edhe Ora News, jemi dhe në të gjitha mediat sociale, si për shembull në YouTube me emrin RTV Ora, në Instagram me emrin RTV Ora, gjithashtu në Facebook me emrin Ora News dhe në live stream në oranews.tv. Mediat sociale janë shumë të rëndësishme në kohërat që jetojmë, kështu që na gjeni gjithandaj. Pa diskutim, dhe kalojmë tek pjesa e turizmit, tek materiali që unë kam përgatitur për sot, është turizmi gjithashtu i lidhur me parkun arkeologjik. Por ku ndodhet parku arkeologjik? Në qytetin antik të vjetër të Orikut ose ndryshe të Orikumit. Shumë pak veta besoj që e din këtë si vendodhje, prandaj dhe ne kemi dashur ta promovojmë dhe ta sjellim tek ju për të njohur pak me historikun e Cezarit dhe Pompeut. Ka komplet vlera ajo tokë atje. Ndjeki materialin dhe rikthehemi pas pak. Të largoheshim nga Vlora pa prekur pak edhe Orikumin, aq më tepër kur kemi të bëjmë me histori, siç është edhe parku arkeologjik i Orikumit, i cili daton që në shekullin e 6 para erës sonë. Por për më shumë histori dhe për më shumë detaje të tjera, do të flasi për Ora Verore Krilidian Çipa. Përshëndetje Krilidian. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në parkun arkeologjik të Orikumit. Mirë se ju gjeta. Është një park arkeologjik relativisht i ri, i shpallur në vitin 2005, por që nga pikpamja historisë, pikpamja e arkitekturës, pikpamja e arkeologjisë, është një park arkeologjik shumë interesant për të vizituar. Rënohet e qytetit antik të Orikumit, ndodhet në kodrën e Paleokastrës, e cila ndodhet në pjesën juglindore të gjirit të Vlorës, në një pozicion, po themi, strategjik, si nga pikpamja ushtarake, ashtu nga pikpamja dhe nga pikpamja ekonomike. Nga pikpamja ushtarake, për arsye se, le të themi, është pika më afërt me zonën e Italisë, dhe këtu kemi të dëshmuar nga përballjet midis Romakëve dhe Filipit të 5 të Maqedonisë në fund shekullit të 3 para erës sonë, kemi të dëshmuar nga përplasjet midis Cezarit dhe Pompeut në luftët civile në mesin e shekullit të parë para erës sonë, dhe deri i vonë në mesjet nga përplasja midis Anjuinëve, midis Normanëve dhe Bizantinëve. Nga pikpamja ekonomike, sepse është në një pikë portuale, cila lejon të zhvillimin e tregtisë dhe zhvillimin ekonomik të qytetit. Ka një territor shumë të pasur, e rrethuar nga malet, që lejoni zhvillimin e blegtorisë, nga është fusha e Dukatit dhe e Tragjasit, e cila i lejon të zhvillimin e blegtorisë, si dhe ka disa gurore antike, të cilat gjithashtu shërbenin për zhvillimin ekonomik të këtij qyteti antik. Po, të të pyes, sepse nëse vëmë re dhe shohim, kemi të bëjmë një florë dhe faunë shumë të zgjeruar, apo jo? Po, pa diskutim,
arsyeja e shpalljes park arkeologjik është pikërisht pjesa natyrore, pa pjesa e peizazhit është vendosur në një kodër midis, që ndodhet midis lagunës së Orikumit dhe detit, dhe në sfond ka gadishullin e Karaburunit, çka jep një peizazh të jashtëzakonshëm dhe një po themi një pozicion të jashtëzakonshëm edhe nga pikpamja natyrore. Pra është interesant për të vizituar edhe për natyrën, çka jo vetëm për arkeologjinë dhe historinë. Është vendosur në pikat më turistike, është në një territor i cili do e mos e lehtësisht i dukshëm dhe shumë mirë për të vizituar. E ndërsa ne do vazhdojmë të ecim pak më në brendësi të qytetit antik të Orikumit dhe do të shohim ato pjesët kryesore që kanë zbuluar arkeologët në qytetin e Orikumit. Cilat janë në qytetin antik duhet cilësuar? Ne tashi jemi në fillimin e itinerarit të parkut arkeologjik. Këtu në krah kemi pjesë të fortifikimit antik të mureve rrethues të qytetit, të zbuluara vitet e fundit, 2-3 vitet e fundit nga një projekt arkeologjik shqiptaro-zviceran, bashkëpunimi Universitetit të Gjenevës dhe Institutit Arkeologjisë, sigurisht bashkëpunon dhe drejtoria rajonale që administron parkun arkeologjik. Më tutje kemi një monument publik shumë të rëndësishëm, shumë të veçantë nga pikpamja e arkitekturës, me funksione të shumta publike me sa duket. Kemi hyrjen antike, kemi banesat e shumta të punuara apo të ndërtuara në shkëmbin natyror të kodrës së Paleokastrës. Kemi monopterin, një tjetër monument antik shumë i veçantë nga pikpamja e arkitekturës, pothuajse unik në botën antike, si dhe kishën mesjetare që ndodhet gjithashtu në pjesën e sipërme, në pjesën e akropolit të qytetit antik. Të të pyes po për ato përpuset që flitet, që janë dy puse në zonën arkeologjike të qytetit antik këtu në parkun arkeologjik në Orikum. Janë disa cisterna, janë dy të përmundur, po janë disa, në njëfim disa. Ato janë cisterna antike, kodra nuk ka pasur ujë. Pra këtë arsye ishin detyruar të shfrytëzonin ujin që vinte nga shiu, dhe banesat në të gjithë, po themi, pjesa më e madhe e banesave kanë edhe nga një cisternë të punuar në shkëmb, e cila furnizoi me sa duken nga uji që mblidhej nga çatia e banesës dhe depozitoi aty dhe përdorej për nevojat e përditshme të banorëve. Ndërsa një gjë tjetër që duhet të pyes është sa kanë arritur arkeologët të zbulojnë parkun arkeologjik të Orikumit. Sa përqind të saj dhe sa kemi vlerat e tjera nën tokë, nën këmbët tona? Atëherë, nga qytetet antike të gërmuara, të studiuara në territorin e Shqipërisë, le të themi që në Orikum nuk janë të shumta gërmimet arkeologjike. Pra kemi një vit gërmimesh arkeologjike në vitet 1958 nga një projekt shqiptaro-rus, dhe më vonë është mbyll po themi aksesi i qendrës antike për shkak se u bë bazë ushtarake e paaksesueshme në atë periudhë. Në 2007 dhe 2008 kanë filluar gërmimet arkeologjike, pra janë rreth 10-11 vjet gërmime dhe kërkime arkeologjike që po kryen nga projekti shqiptaro-zviceran e Institutit Arkeologjisë dhe Universitetit të Gjenevës, dhe janë rezultatet e këtij projekti arkeologjik janë vërtet mbreslënëse. Kanë zbuluar, siç e thash, një monument shumë të rëndësishëm publik. Pothuajse të gjithë vitin e kaluar përfundoi komplet gërmimi i këtij monumenti, pjesë të panjohura të fortifikimit antik, hyrjen antike, kishën mesjetare, si dhe ndërtesën e tipit monopter, si dhe na kanë lejuar të krijojmë ide të mirë rreth urbanistikës së këtij qyteti antik, por nuk gërmimet, po themi, janë në fillimet e tyre, janë 10 vjeçar, nuk është asgjë për të gërmuar një qytet antik, pa duhen vite të tëra për të gërmuar, zbuluar dhe njohur mirë një qytet antik. Jemi në pjesën e banesave antike, që fillojnë që në fillim të itinerarit, po themi pothuajse pjesa më e madhe e zonës së banuar të qytetit antik është shfrytzuar fillimisht shkëmbi kodrës për gurore, dhe pjesa e punuar më vonë është përshtatur për banesat edhe ndoshta edhe godina me funksion të ndryshëm. Ka disa shkallare apo rrugë kryesore të cilat çojnë në pjesën e sipërme të kodrës dhe lejojnë qarkullimin përgjatë gjithë kodrës. Është një organizim i tillë vjetre në gjithë kodrën
e Paleokastrës dhe le të themi janë është një organizim tipik i tipit ortogonal që e shohim edhe në qytete të tjera vetëm me veçantinë se këtu është ndërtuar gjithçka në shkëmbin e Kodrës. Janë kuadrate banimi 27 me 27 metra, të cilat krijojnë ato insulat që e famshme. Këto këtu apo jo, të jep idenë një Këto këtu dhe do shohim më poshtë. Të jep idenë një shkëmbi dhe nuk të jep idenë një Po do shohim më poshtë. Pse mungojnë tabelat informuese këtu? Ka tabela informuese, kemi pothuajse në gjithë monumentet e vizitueshëm, ato monumente të cilat janë të gërmuara dhe të cilat ka informacion për t'i prezantuar për publikun. Pjesa tjetër sigurisht në të ardhmen ngelet për t'u gërmuar dhe për t'u qenë të hapura dhe të aksesueshme për publikun e sigurisht dhe do jenë të shoqëruara në momentin e dur edhe me tabelat për kace. Të pyes, në këtë periudhë që jemi ku ka plot turista të huaj shqiptar, zakonisht në parket arkeologjike më ka rastisur më shumë të hase me turistë të huaj. Si është situata këtu në parkun arkeologjik të Orikumit? A ka njerëz që kërkojnë të shohin, të vizitojnë si vënd? Ka, janë të shumë vizitorët që vizitojnë kryesisht qarkun e Vlorës dhe njohin paka shumë itinerarin e parqeve apo siteve kryesore për të vizituar. Parku arkeologjik i Orikut bën pjesë në këto itinerare dhe është i vizituar, ka një raport po themi të barabartë midis turistëve vendas që vinë ta vizitojnë dhe turistëve tuaj të cilët janë të komcive të ndryshme. Sigurisht ka interesi është në rritje dhe vinë, aksesojnë, vizitojnë, përshtypjet përgjithsisht janë të mira. Po, për historikun e qytetit antik të Orikut, çfarë duhet të dim ne të gjithë, sepse jo vetëm unë, po besoj që dhe shumica e njerëzve nuk janë shumë të informuar në lidhje me historikun e vendit, por gjithashtu edhe që e kemi një park arkeologjik në Orikum. Nuk para dihet. Sigurisht promovimi është i rëndësishëm në këtë aspekt, edhe emisioni që ju po bëni është shumë i rëndësishëm në këtë drejtim. Sigurisht ne kemi si drejtori që administron këtë park arkeologjik, kemi bër broshura, kemi bër emisione të tjera promovuese. Por gjithashtu pika të rëndësishme janë edhe muzet nga ku fillohet edhe merret një, po themi, informacion i parë për sitet që janë në territor dhe në territorin tonë ose po themi në qytetin e Vlorës është muzeu historiku. Ti ose një vizitor që vjen në Vlorë prezantohet për herë të parë me disa elemente të qytetit antik. Pastaj sigurisht i duhet të vish në parkun arkeologjik për ta njohur nga afër, për të prekur edhe pjesën e qytetit antik, të rënojave të qytetit antik, të monumenteve të saj, por edhe për të njohur me pjesën e historisë. Sigurisht për të ka disa tabela informuese, e para është ajo që ju patë në fillim aty, harta dhe historiku i qytetit antik. Por sigurisht pastaj është specialisti i parkut i cili në shumicën e rasteve gjithmonë në ata te ata vizitorë që janë të interesuar të jenë të shoqëruar ose të marrin një informacion e marrin nëpërmjet specialistit gjithmonë. Ndërkohë pjesa e akropolit që ndodhet këtu në qytetin antik të Orikut, në parkun arkeologjik, çfarë duhet të dim? Çfarë historiku ka? Po themi pjesa e sipërme që quhet zakonisht Akropoli, është pjesa e fortifikuar, në këtë rast në pjesa po themi e në qytetin antik, siç u thash, gërmimet nuk kanë qenë të shumta, kështu që nuk është e njohur mjaft mirë, megjithatë ne njohim nga gërmimet e viteve të fundit një monument të tipit monopter, shumë unik për shkak të formës së tij kuadratike. Zakonisht këto lloj monumentesh janë rrethore, po themi në botën antike, si dhe në kemi zbuluar gjithashtu dhe kishën mesjetare në pjesën e sipërme të Akropol, që janë dy monumente që mund të vizitohen. Kisha që kemi ne këtu nga datimi që është bërë nga materiali arkeologjik, është fazat më të tashme janë të shekullit të 7 të erës sonë. 7 dhe ka disa faza ndërtimi dhe rindërtimi deri në shekullin 13-14. Vitin e shkuar kanë përfunduar gërmimet arkeologjike në atë monument.
kulturat është në gjendje rënoi si të gjitha monumentet antike që dalin nga gërmimet arkeologjike, si vjet është pjesë e projektit të shqiptarëve zviceran, dohet edhe konservimi dhe ndryhjet konservuese, restauruese për ta bërë të prezantueshëm të monument për vizitorë, sigurisht dhe vendosja e një tabele e cila do sqaroj për çdo vizitor funksionin e saj historikun e të gjitha merat, gjithë elementet që kanë dalë nga gërmimi arkeologjik. Ndërkohë, gjëja e parë që të bën përshtypje sa mbërin në këtë territor këtu në qytetin antik të Orikumit, në parkun arkeologjik, është pikërisht këto gërrimimet këtu. Çfarë ke për të na thënë? Çfarë duhet të dim? Çfarë historiku ka? Ky monument është, po themi, gjithashtu unik nga pikpamja e arkitekturës. Është një monument, domethënë, pjesë fillestare të ti, apo elementet fillestar të ti, ne i njofim nga gërmimet e viteve 1958 nga gërmimi shqiptaro-rus, u zbulua pjesa e shkallares, gjysmërethore e harkut të shkallares, po themi, apo asaj që njihet si kavea, pjesa e asaj që u mendua se është orkestra, dhe një pjesë e vogël të bllokut që u mendua, të një pjesë me bloqe që u mendua se ishte skena, në fakt, e një teatri antik. Por në fakt rezultoi që nuk është i tillë. Me gërmimet arkeologjike të rimara këtu në vitin 2013 nga projekti shqiptaro-zviceran, u zbulua se monumenti nuk ka sken, siç mendoj, u zbulua se domethënë gërmimet arkeologjike zbuluan një kanal goxhat të madh për atë monument, i cili ndihmonte në drenazhimin e ujrave të qytetit, me dy kanale anësore që depozitonin ujin në pjesën e eksedrës, dhe e cila dilte nëpërmjet kanalit të një kanali goxhat të madh, dilte nëpërmjet fortifikimit jashtë qytetit antik. Monumenti është simetrik, përveç shkallares ka një shesh të madh përpara, të shtruar me plaka guri, ka një shkallare në pjesën veriore që ne kemi zbuluar, ka shumë mundësi të ketë patur një tjetër në pjesën jugore, ka pasur gjithashtu edhe një fasad monumentale me kolonat në pjesën, po themi, lindore të saj. Është një monument, po themi, për nga funksioni i vështirë për të interpretuar. Mendohet që të jetë një monument që mund të ketë pasur funksion religjioz, por ndërkohë edhe funksionet të tjera, edhe si shesh publik, por edhe ajo pjesa e shkallares mund të ketë shërbyer edhe si pjesë, po themi, e një monumenti apo ambienti për institucionin publik që ka shërbyer qytetit antik. Gjithashtu edhe siç e thash në fillim, edhe funksioni është dhe funksioni i tij idrik, pra këtu kalonin ndoshta ujrat që dranazhonin pjesën e ujrave që mbledheshin nga kodra e qytetit antik në periudhat e shirave. Po si përfundim teatr ka qyteti antik këtu apo jo? Jo, nuk është një teatr. Nuk e dim a ka teatr, po ky monument nuk është një teatr. Këtë e tregojnë mjaft mirë gjithë elementët arkitektonik të këtij monumenti të rëndësishëm. E ndërsa vazhdojmë tutje, çfarë kemi tjetër për të parë? Është altari gjithashtu antik, dhe ky është zbuluar nga Dhimosten, ngrimimet e Dhimosten Budinës, në vitet 1958. Është shumë i rëndësishëm arkeolog që ka gërmuar në Antigone, ka zbuluar emrin Antigones, ka punuar në Butrin dhe ka punuar, po them, në gjithë teritorin e Shqipërisë së Jugut ose pjesë më perëndimore. Arkeologu më i mirë shqiptar, le të them. Jo, më të mirët nuk diskutohet. Nuk diskutohet, është një pikë referimi për çdo për çdo që merret me arkeologji. Dhe gjurmët e tij dhe puna e tij dhe në parkun arkeologjik të Orikumit ka qenë i rëndësishëm, domethënë, është pikë referimi ende. Ndërsa këtu tek altari? Këtu altari është një monument, po themi, i punuar në një shesh, i kryuar enkas për ndërtimin e ti. Ka një bazament me bloqe guri dhe një pjesë të sipër me të punuar me një korniz. Dhe që mendohet që ka shërbyer një hynie të caktuar. Budina ka propozuar që, duke menduar që ai aty është teatr, e asocionte apo e lidhte këtë monument me Dionisin. Por në fakt ai nuk është teatr dhe ne nuk e dimë se kemi gjetje arkeologjike për ta ditur se cilës hyni antike ky monument i përkiste. Ndërkohë do të mësojmë pak se çfarë thot historia për këto gërmime të bukura arkeologjike, monumente të cilat janë të institucioneve të arkeologjisë. Çfarë duhet të dimë ne për historinë në atë periudhë? Ka disa ngjarje shumë të rëndësishme të periudhës antike
që prekin qytetin antik të Orikumit, por më e rëndësishmja nga të gjitha është lufta civile midis apo përballja midis Cezarit dhe Pompeut. Në vitin 49-48 para erës sonë, dihet që ishin ndarë kampet, Cezari ishte në kampet perëndimore, Pompeu në ato lindore, dhe pjesa e Ilirisë ishte pjesë e kampeve, po themi, apo territorit të Pompeut. Në vitin 48, 5 janar të vitit 48 para erës sonë, Cezari për të befasuar Pompeun, kalon ngushticën e Otrantos, zbarkon në palas, kalon në përmjet qafës Logarajt, brenda natës që zbarkon dhe në palas, dhe i afrohet qytetit antik duke kapur në, po themi, befasit trupat e Pompeut, merë qytetin antik prej tyre, janë të regjistruara nga dhënat historike disa beteja të zhvilluara prej tyre, po dhjetë që në fund Cezari, po themi, fiton dhe i Pompeut dhe qyteti gjelën duart e ti. Janë është një jo vetëm për ngjarjet, por edhe për gjurmën arkeologjike që ka lënë kjo ngjarje është shumë e rëndësishme sepse ne kemi disa monumente të cilat bratisen atë periudhë dhe ka shumë mundësi të lidhen me shkatrimet e luftrave përball e betejave përball midis Cezarit dhe Pompeut. Po themi kjo ka lënë gjurmë të rëndësishme në qytetin antik sepse shohim nga materiali arkeologjik është i pakt për periudhën romake. Kjo ndoshta lidhet jo vetëm me shkatrimet e ndodhur në këtë përballje, por edhe me ndërtimin e, po themi, aulonës në një pozicion më të përshtatshëm në gjirin e Vlorës. Rimeret, po themi, qyteti dhe ne shohim nga materiali arkeologjik dhe nga rënojat dhe strukturat e gjetura nga gërmimet arkeologjike, qyteti fillon ripopullohet në shekullin e 4-5 mbas erës sonë, rifortifikohet nga Justiniani në periudhën e dyndjeve barbare drejt Ilirisë së Jugut dhe Epirit dhe prej andej deri në mesjet shekullin 13-14 kemi gjurmë të rëndësishme arkeologjike. Janë gjetur disa banesa të shekullit 7-8-9 dhe dokumentuar dhe materiali pasur arkeologjik i kësaj periudhe që dëshmon që Orikumi ka qenë në kuadrin e perandorisë bizantine, një qendër e rëndësishme strategjike e fortifikuar dhe kjo dëshmohet dhe nga kronikat e Ana Komnenës që fletë për përballet midis Normanve dhe Bizantinve. Dhe sigurisht pastaj deri në periudhën otomane, ku kthehet në një flot apo flotilje apo liman të flotës otomane të asaj periudhe dhe sigurisht rëndësia strategjike dhe ushtarake dëshmohet edhe në ditën e sotme, ne jemi në kuadër të një baze ushtarake këtu, shumë e rëndësishme për pjesën e sigurisë kombëtare. Të falenderoj për gjithë historikun që t'i fole, për gjithë informacionet e duhura që gjithë duhet të dim dhe të njemi me historinë e vendit tonë dhe pikërisht me historinë e qytetit antik të Orikumit në parkun arkeologjik. Faleminderit që ishte pjesë e Ora Verore. Ju faleminderit juve dhe shpresoj që emisioni juaj dhe intervista jonë të nxisë sa më shumë kuriozitetin e vizitorëve, qoftë vendas, qoftë huaj, që të vinë ta vizitojnë sa më shumë. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. Ok, oroj të keni shijuar materialin që sa po ndoqët në Ora Verore, punuar nga Feridja dhe çuna tjerë të grupit, operatorë dhe post-produksioni. Kështu që tani është momenti për të kaluar një tjetër hapësirë shumë të rëndësishme që ka ekzistuar, ekziston dhe do të ekzistoj në kohën e në botën e televizionit, më saktë. Në media. Jemi në reklama. Rikthehemi pas pak.